I shkurt ka qenë gëzimi atyre që menduan se Çekia po shkon drejt njohjes së shtetit të Kosovës. 24 orë pasi që presidenti Miloš Zeman nga Beogradi tha se institucionet kryesore çeke do e shqyrtojnë revokimin e shpallit së pavarësisë së Kosovarve, foli kryeministri i Çekisë. Andrej Babiš thot se s'ka vend për panik. Deklarata e djeshme e presidentit Miloš Zeman është një opinion që ai e përsërit që nga viti 2013. Politika e jashtme e Çekisë bazohet mbi vendimet që i merr qeveria dhe ne kemi takime të rregullta për këtë. Po do të kemi një takim mbi temën e fjalë, por unë nuk shoh asnjë arsye që qeveria e Çekisë të revokojë pranimin e Kosovës. Këtë deklaratë kryeqeveritari i Çekisë tha nga Praga. Të enten aty u mbaj takimi i shefave të qeverive të katëshës që njëhet si grupi i Vishegradit bashkë me kryeministrat e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Pjesëmarrja në këtë ngjarje ku u nënshkrua edhe deklarata e përbashkët e anuloi Ramush Haradinaj. Gjërat janë sqaruar, kryeministri kosovar më ka shkruar letër ku ka thënë se për shkak të çështjeve të brendshme nuk mund të merr pjesë, por këtu ka qenë ngarkuar me punën e tyre i cili ka kryer detyrat e prezantimit siç duhet. Fjallën këtu Babiš e ka për të ngarkuarin me punë ambasadën e Kosovës në Çeki, Arber Vlahion. Kjo nuk e merë dot titullën e ambasadorit, pasi që është presidenti Zeman, një anti-Kosovari njohur, që nuk ja pranon letrat kredenciale. Në ditën kur Kosova ishte top tem në Çeki, Vlahiu takoj ambasadorin Amerikës në Prag, Stephen King. King në Twitter shkruajti se Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkrojnë një Kosovë të pavarur dhe sovrane që do tjetë antare e plot e komunitetin ndërkombëtar.